Aktori i njohur Amos Zaharia ka thënë fjalën e tij në lidhje me konfliktin e bujshëm që ka tronditur familjen e tij dhe Prinz Lekën. Në një deklarat në Insta Story, ai e ka përshkruar situatën e ndodhur dje si trishtim e cila është bërë publike sot në media. Elia Zaharia dhe baba i saj, Gjergj Zaharia, janë përfshirë në një përplasje me Prinz Lekën, e cila ka eskaluar në dhunë fizike. Prinz Leka dhe Elia Zaharia, të cilët ndodhen në një proces të ndërlikuar divorci, pretendojnë të kenë qenë të dhunuar nga njëri tjetri dhe ky konflikt ka arritur kulmi në formën e një videoje që dokumenton ngjarjen. Gjithçka ka nisur kur Prinz Leka ka vizituar shtëpinë e Elias ku jetonte me vajzën e tyre për të takuar të pijën. Sipas Prinz Lekës, në ato momente vajza e mitur ishte nën kujdesin e Gjergj Zaharias, ish vjerit të tij që mori qëndrimin e tij pasi Elia nuk ishte në shtëpi. Takimi mes tyre është përshkruar si i tensionuar dhe i dhunshëm me Prinz Lekën që pretendon se është dhunuar nga Gjergj Zaharia me sende të forta dhe ka përmendur edhe një incident me një statuj druri derisa xhupi i tij është hyer përpara syve të SBI-s. Gjergj Zaharia nga ana e tij e ka hedhur poshtë mundësinë që të jetë agresori, duke cituar moshën e tij si një faktor kufizues. Pas përplasjes, të dyja palët janë paraqitur në polici ku janë ekzaminuar nga mjekët ligjor dhe kanë kërkuar masa mbrojtëse nga gjykata. Elia Zaharia gjithashtu ka raportuar në komisariat për pretendime të dhunës nga ish bashkëshorti i saj.